ju ka largu rrezikshmëria dhe kjo është një drejt legjitime policisë sepse me detyrën që bëjnë me ligjet që janë në fuqi ju paguhet rrezikshmëria atyre kategorive të cilat në vendin e punës janë të rrezikuar. Dhe ne e dim shumë mirë se sa herë është rrezikuar jeta policisë së Kosovës dhe kjo po shifet edhe me rastin e fundit të heroit të fundit i cili ron në krye të detyrës dhe duke marrë këtë shembull ne s'po po ajo që ka mundë me bë për këtë kategori është t'ia plotësojmë këto kushte të cilat janë minimale. Zonja Kadrijaj, e shihni se këto kushte dhe kërkesat e policisë së Kosovës po bëhen pjesë si të themi e një loje politike e bojkotit mes pozitës e opozitës dhe gjithçka po mbetet këtu në një lojë politike edhe këto kërkesa e kushte që ju thoni se janë krejt legjitime të drejta për policinë e Kosovës. Unë mendoj që janë kërkesa legjitime edhe ju mendoni njëjtë sikurse ne, sepse duhet të investuar edhe në policinë, edhe në ushtrinë, edhe gjithë sektorin e sigurisë duhet të investohet, dhe që ka duhet të investohet është nuk është për politikë, pash me heret ne kemi ngrit kështë qëtësim edhe ma heret, edhe para se me qenë në situatën aktuale, ose para se me ndodhë kjo që ka ndodhë, në pjesën veriore të Mitrovicës e kemi ngritë shqetësim që duhet plëcuar kushtet, kemi kërkuar që të rritet koeficienti nga 105 jetë 129 për shkak se i vetme është koeficienti 129 që i trajton në mënyrë të dinitetshme të gjithë sektorit, të gjithë punëtorit në sektorin publik, në të gjithë sektorit, po duke përfshirë këtu edhe policinë e Kosovës, dhe jo asë mos t'ju rritet paga, po t'ju ndalet edhe rrezikshmëria, kjo është e paqëndrueshme. Me thënë të drejtën nuk po bëjmë politikë, jemi të shqetësuar edhe me situatën e sigurisë në veri të Kosovës, se ndoshta nuk ka përfunduar gjithçka me 24 shtator, dhe çka ne nuk i kemi në nivel të detyrës policinë nëse ne nuk i përkrojmë si shtetë, dhe nuk i avansojmë ose nuk i përmbushëm kërkesat minimale të tyre. Por zonja Kadrijaj, le ta marrim si të mirëqenë që do të kaloj kjo rezolutë në kuvendin e Kosovës, që s'po kalon duket asesi, por edhe nëse do të kaloj, a mendoni se do të ketë do një efekt, apo do të mbetet si shumë prej rezolutave veç një dokument në letër? Ne nuk po kërkojmë që kjo rezolutë veç let mbetet si rezolutë, po një kësish po kërkojmë nga qeveria dhe zbatimin e kësaj rezolutës, sepse janë tri kërkesa legjitime, pashë nëse bëhet një kalkulim, nuk e ka ndo një kosto të lartë bugjetore dhe nëse e marrin qofë komisioni për bugjet, po edhe Ministria e Bugjetit me bë një kalkulim se sa është numëri i policëve dhe të shofim se sa do kushtoj sigurimin shëndësor dhe sa do kushtoj rrezikshmëria, unë mendoj që do të ketë shteti Kosovës ka bugjet, sepse ju e dini që veç vitin e kaluar 600 milion kanë ngjitur në sirtarët e qeverisë, dhe më thonë, në sirtarët e qeverisë kanë gjilë të pashpenzuara, dhe ma mirë është ato parat e cilat kanë gjilë dhe nuk janë shpenzuar për investime kapitale të u shpëndohet policisë, dhe këto në disa kërkesa minimale dhe legjitime. Qarë, zonja Kadrijaj, faleminderit shumë për inkuadrimin tuaj sonte.